Nermin Vlora Falasqi, një jetë e dedikuar kulturës, feminizmit dhe shkencës. Nermin Vlora Falasqi, 19 prill 1921, 28 nëntor 2004, ishte një nga intelektualet më të shuara shqiptare të shekullit të 20 Një feministe e përkushtuar dhe studiuese e rrallë që i dha zë jo vetëm letërsisë dhe historisë shqiptare, por edhe shkencave të lashta dhe studimeve epigrafike. Si mbesë e madhe e Ismail Qemalit, një prej themeluesve të shtetit shqiptar, ajo trashëgoi një mision të rëndësishëm, të kontribuojë në pasurimin dhe afirmimin e kulturës kombëtare përmes dijes dhe veprimtarisë intelektuale. E lindur në një familje të njohur dhe të respektuar, Nermin Vlora u rrit në një ambient ku arsimi dhe kultura kishin një rol kyç. Ajo kreu studimet fillore në Kirjas të Kamzës dhe më pas vazhdoi në institucionin Nana Mbretneshe në Tiranë, një nga shkollat më prestigjioze të kohës. Qysh në moshë të re nisi të shfaqë pasion për letërsinë dhe gjuhët e huaja, duke përkthyer poezi nga frëngjishtja dhe italishtja në radio, një shenjë e hershme e aftësive të saj të jashtëzakonshme gjuhësore. Në moshën 17 vjeçare, Nermin u martua me oficerin italian dhe diplomatin Renzo Falasqi, me të cilin pas pushtetit komunist në Shqipëri u larguan drejt Italisë, ku ajo vazhdoi studimet në drejtësi dhe zhvilloi një karrierë akademike të admirueshme. Aftësitë e saj shumë gjuhëshe dhe kultura e gjerë i mundësuan të jetë një lidhje e rëndësishme midis botës shqiptare dhe asaj ndërkombëtare. Përveç angazhimit të saj feminist, Nermin Vlora ushqua edhe si arkeologe, historiane dhe antropologe. Ajo ishte një nga studiueset më të respektuara në fushën e epigrafisë, duke u specializuar në interpretimin e mbishkrimeve antike, një fushë e ndërlikuar dhe me rëndësi të madhe për kuptimin e historisë së qytetërimeve të hershme. Përkushtimi dhe kontributi i saj në këtë drejtim u njoh ndërkombëtarisht, duke mbajtur ligjërata në akademi dhe universitete të njohura si Akademia Mesdhetare dhe Fondacioni Evropian Dragan në Rom, Akademia Rozi në Siena, Liceu i Fermos, Universiteti i Prishtinës në Kosovë, Universiteti i Aritk në Angli dhe Universiteti i Ri i Lisbonës. Nermin Vlora ishte gjithashtu një udhëheqëse kulturore që themeloi Akademinë e Kulturës Iliria, një institucion që synonte promovimin dhe ruajtjen e identitetit kulturor shqiptar. Vlerësimet për punën e saj akademike ishin të shumta dhe të rëndësishme. Universiteti Ndërkombëtar i Tucsonit në Arizona i akordoi një titull deri në gjuhësi krahasuese, ndërsa qeveria e Kolumbisë i dha urdhrin e San Carlos për studimet e saj mbi qytetërimin para kolumbian Chibcha, duke dëshmuar ndikimin e saj në shkencë dhe kulturë edhe përtej kufive evropian. Nermin Vlora Falasqi la pas një pasuri të madhe dokumentesh, botimesh dhe hulumtimesh që vazhdojnë të jenë burim i rëndësishëm për studiuesit dhe intelektualet shqiptar dhe ndërkombëtar. Ajo mbetet një shembull i shkëlqyer i forcës intelektuale të gruas shqiptare, e cila me përkushtim dhe pasion i dha jo vetëm zë luftës për barazi gjinore, por edhe një dimension të thellë shkencor dhe kulturor historisë kombëtare. Në kujtim të saj, jeta dhe veprat e Nermin Vlora Falasqi vazhdojnë të frymëzojnë brezat e rinj, duke dëshmuar se dijet dhe kultura janë arma më e fuqishme për të ndërtuar një shoqëri më të drejtë, të lirë dhe të zhvilluar.